Pas ditën e së shtunës, Endrit Dokle lëviste me një Mercedes-Benz së klasë të blinduar me targa bulgare në bulevardin Kashari, bashkë me bashkëshorten dhe fëmijën e mitur. Mjeti luksos drejtohej nga Gentian Reçi, ndërsa pasagjer në vendin e parë ishte Fation Murati, i shpallur në kërkim nga policia prej muajit korrik. Ai rezultonte bashkëpunëtori i shtetasit Kristian Gjini të arrestuar gjatë operacionit Ruger, ku në dy ambiente të marra me qira në një kompleks rezidencial, u zbuluan armë të ndryshme, silenciator, maska dhe radio policie. Në këtë operacion u ndalua dhe një vajzë. Pas kontrollit, bashkëshortja e Dokles bashkë me fëmijën janë larguar me një taksi, ndërsa ai bashkë me Gentian Reçin u shoqërua në drejtorinë e policisë, ku pas marrjes në pyetje janë lënë të lirë. Indrit Dokle u lirua nga burgimi i përjetshëm në janar të vitit 2020 nga gjyqtarja e krujës në Keleda Hoxha, dhe si pas dëshmisë të të penduarit Nureddin Dumani, Ervis Martina ishte gati të paguante 500.000 euro për ta ekzekutuar atë.